Të flasë më gjërësisht për situatën politike dhe zhvillimet e fundit në studio me Alket Hysenin, deputeti Parti Socialiste. Faleminderit. Mirëmbrëma. Që jeni këtu dhe Ernest Bungurin, korespondenti i Euronews Albania, për herë të parë jo nga Brukseli, për këtë sezon në studio. Faleminderit Ernest. Kënaqësi që të kam këtu nga afër për diskutuar mbi zhvillimet më të fundit që lidhen edhe me procesin e hapjes së bisedimeve nisjes së tyre, por tani me zotin Hyseni për shkak të dinamikës së ditëve të fundit. Çfarë ndodhi me ligjet që majoranca i miratoi me dakordsin e opozitës në këshillin politik, por pa votat e saj, se nuk ndodhet në kuvend, dhe tashmë duket se jemi në një ngërç të ri të riprodhuar për shkak të interpretimit që ka bërë majoranca këtyre ligjeve? Shko, unë mund t'ju kthej në një intervist të kaluar time dhe kam thënë që kapriçot e opozitës nuk kam fund, dhe u kam thënë që prisni, kur mbasi të bëjmë çdo gjë që bijem dakord, të nxjerrin një kapriçot tjetër, e të nxjerrin një kapriçot tjetër, sepse nuk kanë asnjë alternativë, nuk kanë dhe asnjë shpresë, dhe të vetmet gjë janë qaravitjet. Ne i kemi garantuar që jemi gati të ulemi brenda kornizës kushtetuese dhe parimeve të njohura botërisht, t'u japim lehtësirat e mundshme në mënyrë që t'u heqim çdo alibi atyre për zgjedhjet dhe të vinë aty të ballafaqohen. Po pushtetin në tavolinë nuk do ta marrin kur, po t'jen të zotë ta marrin nga shqiptarët, do ta marrin me vota kur t'u vi dita se këtë herë që vjen e shikoni vetë që s'kan asnjë shans. Nga ana tjetër, ne ju kërkojmë që ta lënë Shqipërinë të udhtojë në rrugën e saj të qetë pa i shkaktuar penges pas pengesash si këto që përpiqen të sajojnë se nuk kanë një situatë serioze. Okej, okay, të bëj një pyetje konkrete, pse majoranca e ndryshoi ligjin për mbrojtjen e dëshmitarëve që kallëzojnë krimet zgjedhore duke ulur mbrojtjen e dëshmitarëve? Shiko, se duket si intimidim, duket si mosmbrojtje atyre që denoncojnë krime elektorale për cilat edhe kjo majorancë është duke u hetuar. Të saktësojmë diçka. Ne ramë dakord në 5 qershor, patëm një platformë, një platformë e cila mori përsipër angazhimet caktuara dhe ne jemi përmbajtur atyre angazhimeve pik për pik. Nga ana tjetër, draftet kanë qenë draftet të shkruara nga ekspertë dhe jo të dakordsuara politikisht, por parimet kanë qenë dakordsuara, pra është dakordsuar që t'u jepet lehtësi dhe t'u jepet mundësi njerëzve të cilët nëse sinjalizojnë për veprat caktuara penale dhe nëse janë pjesëmarrës vet, ata të lehtësohen apo përjashtohen nga përgjegjësia penale. Nga ana tjetër e gjithë kjo bëhet në një kornizë të caktuar parimesh dhe nuk mund të jetë një shpikje thjesht shqiptare dhe çdo formulim që do të jetë duhet të jetë i ingranuar me kodin penal në tërsi dhe me parimet që paraqet ky kod dhe në thelb duhet të jetë një norm e aplikueshme. Të kuptoj, ul apo jo mbrojtja për dëshmitarët që do kallëzojnë. Prokurori i përgjithshëm, prokurorët e prokurisë posaçme, ekspertë të fushës, draftit që pretendon opozita i vun kryq, është një draft që edhe po ta shkruanim, si do që ta duan ata, nuk të zbatoj, tani më mirë të jemi në një draft i cili mund të shkruhet për kapriço dhe për t'i bërë qefin dikujt ashtu dhe të mos zbatohet, apo më mirë të shkruaj një draft i cili përmban brenda parimin, sikur se kemi rënë dakord, ja, pikë një draft që t'ishte konsultuar me opozitën e cila kishte dhënë dakordsinë në parim që dhe në zbatim. Po në fakt mendoni që s'është konsultuar. Është konsultuar. Opozita nuk ka një kokë. Opozita ka disa faktor brenda vetes. Ka një garë politik. Nuk po bëni politik. Të lutem, shiko, më mirë kuptoni, shiko, është gjëja, një fjalgoj ajo që thoni ju. Fakti është i tillë, aty s'kem me këtë negocios. Vjen një ekspert thotë kanë fol me Lulin, pastaj vjen një tjetër thotë jo, po kush e pyet Lulin se është Berisha, pastaj del dhe Meta thotë lej këta dy se këta dy pa mua nuk bëjnë gjë. Dakor, se nuk jemi përfaqësues opozitës ose po flisim kush e ka. Ajo që bëjmë ne është ne ram dakord në përparimet. Po. Ram dakord për parimet dhe caktuam që do shkruhen draftet nga ekspertët, do të konsultohet me gjithë faktorët dhe do të votohet ajo gjë që është e votueshme. Ta haroj kushdo që parlamenti mund të notarizojë broçkua juridike të cilat do të jenë objekti talljes historike në vitet e vijim. Ne do të bëjmë çdo gjë të mundur, je kemi përmbush marrëveshjen, do të bëjmë çdo gjë të mundur që opozita të gjejmë dritare për ta rikthyer në sistem, sepse ka dalë vetë dhe ne ka dalë nga dera dhe ne përpiqemi ta fusim nga vrimat e pencereve.
por nga ana tjetër ta harojnë që ne mund të shkruajmë gjëra që janë kundërshtime parimet kushtet ose. Po e bëtë një në rasin kur vendosja sa jo, kemi, jo edhe shiko, ju kemi bërë një marrëveshje, kemi bërë një marrëveshje me dhimbje, jo me dhimbje pse kemi toleruar, me dhimbje sepse kemi bërë gjëra të cilat në kushte normale ne nuk do t'i shkruanim ato gjëra dhe nuk do t'i votonim. E megjithatë për hatër të kapriçove i kemi bërë. Të gjithë ligjet kanë kaluar, ju i keni parë. Siç që nga e mundur që pasi kalojmë pas një javë, na kujtohet sot opozita. Pikërisht sepse tani njëri nga liderët i ka tërhequr veshin liderit tjetër dhe i ka thënë ti këtu gabon, do na bëjnë kështu, ata i kanë kalkulime elektorale. Ne kemi kalkulime të vendit. Ne kalkulojmë për vendin dhe për të ardhmen e Shqipërisë, ata kalkulojnë për veten e tyre. Po nuk është përgjegjësia jonë ajo. Ernest, kur na do përkthehen këto nesër, shkojnë në Bruksel, kur na dëgjojnë në këtë mënyrë se si duket retorika politike. E ndihmoi procesin kjo gjuhë e përdorur edhe kjo mënyrë e të bërit reformës zgjedhore? Ka dy elemente shumë të rëndësishme për sa i përket Brukselit. Në radhë të parë, Brukseli ka kohë që ndjek nga shumë afër Shqipërinë dhe të gjitha zhvillimet këtu. Dhe po t'i referohemi raportit fundit, është pikërisht polarizimi politik, ai që nuk është hera e parë që theksohet nga Brukseli, po aty ku vihet gishti si një prej plagëve që vazhdon për këtë vend dhe që duhet zgjidhur, sepse kur bëhet fjalë për integrimin e vendit, të gjitha forcat politike në vend, dhe jo vetëm ato, po sidomos forcat politike, qofshin qeveri, në opozitë, në parlament apo jashtë parlamentit, duhet bëjnë pjesën e tyre të punës. Dhe sigurisht që kur gjërat përkthehen dhe shkojnë atje, studiohen me shumë kujdes, e kemi parë që sidomos për pjesën e sherrëve që ndodhin këtu është futur në loj shumë herë edhe Komisioni i Venecias, Brukseli gjithmonë ka rekomanduar që të ndiqen të gjitha ato opinione që kanë ardhur nga ky edhe për shkak mungesës vakumi që ka krijuar gjykata kushtetuese. Dhe gjithçka që ndodh këtu në varësi të rëndësisë që ka edhe një herë sepse kemi parë Brukselin të jetë jo aktiv kur edhe opozita ka dalë jashtë parlamentit, pra nuk është ndërprer procesi integrimit të vendit, por në qoftë se këtu dhe me këtë debat të ri që mund të hapet do të shkelen edhe një herë të drejta qoftë një parti apo një tjetër për zgjedhjet e nesërme, sigurisht që kjo i shton një barr tjetër këti procesi ku edhe njëherë partit politike minimalisht për shkak të asaj mbështetje ose falë mbështetjes që gëzon këj proces nga 93% e shqiptarve, do duhet të ishin bashkë dhe të mos e kishë përdorin, si që kanë kishë përdorur edhe partia socialiste në opozit, edhe partit tjera që dalin në opozit, procesin e integrimit me gjëra që mund të zgjidhen fare mirë këtu nga vetë partit politike që marin për sipër edhe njëherë të drejtojnë vëndin dhe të atëqojnë këtë vënd drejt standardeve të bashkimit e Europian. Zëtë Hyseni, për të këthyrë sërisht, me këto ndryshime që janë bërë, a rezikojmë zgjedhjet, rezikojmë një klim, jemi 4 muaj për para mbajtjes procesit zgjedhor? Nuk shofë për në një rezik të që lidhet me zgjedhjet, në si proces në tërsi, për më tepër që nuk ka asnjë gjë thelbësore edhe nga pretendimet e opozitës, nëse ka diçka të pretenduar te kodi penal, unë mund t'ju bëj me dije se në rruga është e hapur, ne sot struktura që unë drejtoj është sekretariati i procedurave dhe votimit, në fakti ka sugjeruar kryetarit kuvendit që të konsideroj të pavlerëshëm votimin për një amendament të kodit penal që u bë, pasi praktikisht pikërisht për ndryshimin e asaj pjese që të mbrojtjes dëshmitarëve. Të mbrojtjes dëshmitarëve. Besoj që pjesa e amendamentit propozimi, jo nuk kemi propozimi që ka pas bërë një nga kolegët tanë, ka qenë më i plot, ku përfshin dhe 100% tërësisht, edhe në kuptimi leksikor pretendimet të opozitës, pra përveç se parimor që për ne është edhe tani, e përfshin të edhe në kuptimin leksikor, sepse çështje frika është interpretimeve dhe për mos i lënë shteg, mund të hapet rruga e votimit në seancën tjetër. Si që ka kërkuar opozita në draftin në sugjerimet? Si që është, po, si që, mot a mot, si që është rënda kort, por ja këtu do t'jemi, do të shojmë që kjo opozita do të nëzjeri do i për... Jo, nuk ka pasur si presion, është procedurial. Është bërë një kërkes nga deputeti që ka bërë propozimin, duke parë që amendamenti ti nuk është hedhur i gjithi në votim dhe është në fakt një lapsus, gjë që e bën votimin në gjykimin ti në pavleshëm, i kemi sugjeruar kryetarit kuvendit dhe unë besoj që vendimi do t'jetë
për ripërsëritjen e atij votimi me amendimin e plot. Pastaj është kuvendi nëse do ta miratoj apo jo, kjo është çështje e kuvendit dhe këtë nuk mund ta them. Lapsus, besoj kuvendi. Jo, lapsus votohet, pra a është votuar një pjesë. Po jo i plot. Mund të bëjmë dakord për atë pjesë, po mund të bëjmë mos bëjmë dakord të gjithë deputetët për gjithë amendamentin. Këtë nuk mund t'ua them. Kjo është çështje votimi, por ajo që mund t'ju them është kemi brendinë amendamentit se si çdo të shkojmë në kuvend, çfarë nuk kupton për sekretarin mbrojtjes së dëshmitarëve? Pretendimet e opozitës kanë qenë për disa paragraf që në gjykimin e tyre duhet hiqeshin, siç ishin paragraf të caktuar në kundërshtim me ligjin. Pra, për mos të lodhur, publiku nuk ka për ta kuptuar, sepse janë pasazhe, janë tokëfjalësha, të cilët bëjnë... Jo, por cilat i kuptoj opozita që të hynë zgjedhje me garancinë që po bëhen zgjedhje të lira të ndershme. Për të mos pasur më pas mbas procesit të njëjtin referent. Ju do ta shikoni nëse ne do të ndryshojmë. Janë paragraf të cilët nuk ndryshojnë asgjë fare. Megjithatë, thash kapriço është kapriço, ne jemi detyruar kur jemi i madh të fëmijës vogël i detyruar t'ia plotësosh. Nuk mund të do bëhesh ti i vogël, nuk e bën dot atë të madh, dhe në këtë rol ne jemi detyruar që këto opozita marrin për dorë për ta çuar në zgjedhje. Shpresojmë që rrugës të mos nxjerrë probleme të tjera se nuk kanë lidhje me ne. Ne kanë lidhje sinqerisht me faktin që unë e përgëzoj zotrin dhe e nderuar, sepse era parë dhe për mua që e ndesh e kam djegur, i cili tha ne nuk do të bëhemi gazi botës në Europë. Dhe veprimet përgjithsisht të opozitave, pavarësisht se unë ju kundërshtoj që nuk mund të bëjmë paralelizma me qendrimin e PS-s në opozitë, sepse ka qenë komplet tjetër, por le të themi që në përgjithësi qendrimi i opozitave është denigrues ndaj Shqipërisë me parimin e Kunatës që nuk ka komandën, që do ta nxit diçka vetëm ta marrë në dorë. Nuk duhet ndodhi kjo dhe këtë i sugjeroj dhe opozitës, sepse shqiptarët janë bërë dhe shumë të zgjuar se dikur dhe arrin të kuptojnë që kush ka vërtet probleme, kush ka vërtet aftësi për të bërë punë të mira dhe kush është ai që mund ta marrë Shqipërinë për dorë për ta çuar në destinacion. Do flasim edhe pak për integrim, vetëm nëse maseron edhe një herë këtë çështje. Majoranca nuk ka dashur të mos votoj tek amendamenti pjesa në kundërshtim me ligjin, ku thuaj në kundërshtim me ligjin. Po, të hiqej kjo pjesë. Pse? Janë diskutime, janë diskutime profesionale që në fakt është e tepruar, por për shkak të kompromisit edhe amendamenti është futur i plot për kompromis politik, pra për t'ju përmbajtur kompromisit politik. Gjithë ekspertiza është kundra, që t'jemi të qartë, gjitha institucionet, gjithë ekspertiza juridike, vendase edhe ndërkombëtare e pavarur. Ekspertiza politike, pastaj është tjetër gjë. Ekspertiza politike ka qenë rekomandim dhe për këtë arsye është futur amendamenti i zotit Manja, i kolegut Manja, për të involvuar këto ndryshime. Unë jam i bindur që edhe kolegu nuk e ka futur me dëshirë, por është gjetur si aktor i rëndësishëm politik, kryetari i komisionit, për të tërhequr këtë angazhim politik. Mund të pyesni jo Alket Hysenin, as ish deputet apo ekspert të opozitës, pyesni institucionet që do të zbatojnë ligjin, dhe ata do t'u japin përgjigjen që këto formulime e bëjnë të pasbatueshme. Okay, megjithëse e duan kështu, mund ta kemi rrugën e ardhur. Për publikun që po na ndjek, edhe për përfaqësuesit e opozitës dhe mbështetësit e tyre, ligjet, amendamentet do votohen siç i ka kërkuar dhe draftuar opozita. Këtë do t'ja lëm seancës, nuk mund ta them. Unë them që ne sot si sekretariat i procedurës e votimit kemi konstatuar që votimi nuk është përputhje me rregulloren, sepse amendamenti gabimisht një pjesë e tij është futur për votim, jo i gjithë. Dhe i kemi rekomenduar kryetarit të kuvendit anullimin e votimit për pjesën e amendamentit dhe futjen e plot. Pra do ketë diçka. Nëse do ta pranoj kuvendi, kjo është çështje tjetër. Të njëjtën besoj të bëhet seanca. Të mërkurën besoj. Të mërkurën do kemi seancën për të kuptuar më shumë çfarë do ndodh me këtë. A do të jetë pengesë për konferencën e parë ndërqeveritare, që nuk e di mend afatin marsi është ndoshta rasti më i parë, përgatitjet për zgjedhjet, klima e fushatës, vetë zgjedhjet, përpara se të hapim bisedimet, Ernest? Zgjedhjet janë një prej proceseve më të rëndësishme demokratike për çdo vend, dhe sidomos për ne që pretendojmë edhe njëherë të arrim standardet e Bashkimit Evropian, dhe në veçanti akoma më shumë për Shqipërinë, sepse është një prej vendeve e cili vuan akoma imazhin e një vendi që nuk ka bërë ende zgjedhje siç duhet, pavarësisht edhe njëherë vlerësimeve të ndryshme që mund të kenë aktor të ndryshëm. Desha vetëm të bëj një replik shumë të shkurtër me zotin Hyseni, është sigurisht shumë e kuptueshme që në pozicionin tuaj, duke ardhur edhe nga Partia Socialiste, të thoni që nuk ka qenë njësoj kur Partia Socialiste ka qenë në opozitë,
Por në rastin fjalë, kur bëhet fjalë për ligje, për amendamente dhe për gjëra të këtilla, edhe njëherë pavarësisht qëndrimeve të ndryshme apo krahasimit të nivelit të këtyre qëndrimeve, edhe Partia Socialiste ka bllokuar ligje të integrimit të vendit për arsye të tjera, qofshin ato madhore apo jo, por sepse në momentet caktuara ka menduar se kjo është rruga për të arritur edhe ajo edhe njëherë synimet e saj, qoftë partiake apo qoftë që të mos e paraqyjojmë për një të mirë më të madhe, por në këtë pikë për Shqipërinë çdo gjë që ndodh këtu, dhe sidomos që ndodh në nivelin politik, që fatkeqësisht edhe si gazetar që ndjek që prej fillimit të punës time pikërisht këtë pjesë të vendit politikën, pra është ajo që krijon problemet më të mëdha në rrugën e integrimit të Shqipërisë në vend që të sillte zgjidhjet më të mëdha për atë që ka marrë përsipër edhe njëherë përgjegjësitë për drejtuar këtë vend, qoftë në pozicionin e qeverisë kur fitojnë zgjedhjet, qoftë në atë të opozitës për të përfaqësuar ato vota që populli i ka dhënë tek ato edhe njëherë të zgjedhur që do duhet ishin në parlament apo që sot janë jashtë parlamentit. Zyrtari Hyseni, gjykata kushtetuese ende nuk është plotësuar, ai paktën minimumi i minimumit të mundshëm, të cilin ka interpretim juridik nëse e bën funksional apo jo gjykatën kushtetuese. Ka shanse vërtet të zgjidhet dhe një antar tjetër brenda 10 ditëve? Teorikisht e mundur është, parlamenti e kreu detyrën e tij, pra sikurse jeni ndjeni tashmë, edhe ka përmbushur misionin 3 antar nga ata që ka drejt për zgjedhur parlamenti, i ka zgjedhur tashmë, e i ka votuar. Ajo që ngjelet brenda këtij viti është antari i zgjedhur nga presidenti. Dhe unë besoj që nëse KD-ja do të realizoj në kohë për cilën e listës dhe kjo do të përmbushet, dhe besoj që Shqipëria arrin atë minimumin e kërkuar për të bërë këtë gjykatë funksionale. Kuptohet që do tjetë pastaj pjesa tjetër me funksionimin e plot dhe të gjykatës lartë, e cila ka pjesën e saj në këtë proces, pra në procesin e përzgjedhjes dhe të gjykatës kushtetuese të tre antarëve të tjerë. Unë jam besim plot që ne... Përsa i përket nuk do ketë pushim parlamenti edhe pas kësaj. Parlamenti është gati të mlidhet në çdo kohë. Edhe në periudhë ne nuk kemi pushime, aq më tepër për këtë periudhë vendi, kështu që rëndësi ka që institucionet që e kanë tashmë iniciativën të përmbushin detyrën e tyre dhe nëse do duhet ndihma e parlamentit në çdo kohë. Përsa i takon antarit korrent, nuk është më nevoja e parlamentit, sepse është presidenti, pra duhet i përcillet presidentit. Dhe në këtë këndvështrim, unë besoj që ne kemi përmbushur pjesën e rekomandimit që na është kërkuar, për te i kësaj, gjykata kushtetuese nuk është vetëm një rekomandim, është një institucion i cili na duhet një orë më parë për shumë arsye. Na duhet në fund fundit edhe për të krijuar edhe bërë funksional atë institucion i cili do të hiqte disa alibi apo disa pretekse opozitës, siç janë dhe gjërat e tilla se tolerimet tona janë pikërisht edhe për këtë fakt, meqense opozita hoqi dorë nga angazhimet e saj dhe meqense s'kemi dhe gjykatë kushtetuese, ne kemi bërë lëshime të tilla të cilat në kushtet normale kur do kishim një gjykatë kushtetuese funksionale dhe normalitet institucional në drejtësitë të vendit, ne nuk do të bënim tolerime të tilla. E themi me bindje. I vetmi kusht i qartë paktën që nuk ka ndryshuar për nisjen e bisedimeve ka qenë plotësimi i gjykatës kushtetuese. Si e shohin në Bruksel, si një mungesë vullneti, si mungesë burimeve të njerëzore, si një çështje teknike, si një çështje politike? Duhet të thënë që Brukseli e shes si një gjë teknike, të paktën për momentin, sigurisht që është një prej atyre gjërave teknike që është shumë e rëndësishme për të zgjidhur edhe shumë kushte tjera që varen nga kjo gjykatë, siç është ai për shembull i certifikimit edhe njëherë të atyre vendimeve që u morën për zgjedhjet në Shqipëri vitin që kaloi. Dhe që futen në pjesën e dytë të kushteve para hapjes së kapitujve. Dhe ajo që ndodh është që është bërë një plan veprimi, i cili duhet plotësohet dhe e thatë shumë mirë që ky është kushti i vetëm që mbetet. Tani të shohim se si do të veprohet me emërimin e gjykatës së fundit për të plotësuar pjesën vetëm për konferencën e parë ndërqeveritare. Pa pasur asnjë garanci edhe njëherë që kjo konferencë do të mbahet, që kuadri... Apo që do të quhet kushti plotësuar? Negociues, jo, do të quhet kushti plotësuar në momentin që plotësohet me 6 gjyqtarë dhe që presidenti do ta emëroj sipas procedurave. Por edhe një herë puna e Shqipërisë për të plotësuar të gjitha kushtet dhe jo vetëm ato që janë tashmë të vëna në tryezë, por edhe ato që do të vinë më vonë gjatë këtij procesi që e dim që do të jetë shumë i gjatë,
sidomos kur të filloj hapja e kapitujve, është diçka që do të jetë në vijim dhe që është e papërfunduar. Megjithatë, duhet thënë që është edhe një kusht tjetër I cili nuk është ai më I rëndësishmi të paktën në këtë moment që e kemi thënë deri më sot dhe që do duhet ishte bër, që është ligji për median, pasi për ca kohë nuk është vënë ky ligj për të votuar dhe nuk është mbyllur, për këtë ligj është e rëndësishme më shumë cilësia sesa shpejtësia. Sepse deri atëherë do të jemi me ligjin ekzistues deri kur edhe një herë qeverisja që ka marrë përsipër të plotësojë ato rekomandime dhe të shtrojë ato në këtë ligj ta çojë për votim në parlament. Të mos harojmë që janë prezumuar të realizuara pothuaj këto kushte, por jashtë këtij I cili është vijus, edhe çështja gjykatës kushtetuese është prezumuar si një proces I cili është në përmbushje dhe kanë dalë garant dhe partnerë dhe për këtë arsye nuk ka pas pengesë për organizimin e konferencës për Shqipërinë. Fakti që nuk u bë konferenca nuk kishte më lidhje me Shqipërinë, por kishte lidhje me një ngërsh mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Jo plotësisht. Po thuaj totalisht. Patjetër që ka akoma punë për të bërë Shqipëria, patjetër që ka skepticizëm, por nuk kishte pengesë. Ta themi që na shpëtoi Maqedonia këtë radhë, do ishte më ndeshëm. Nuk kemi pse e them. Ishte fat I madh që unë fatkeqësi për ta. Unë mund t'ju them që Gjermania, që është motori I politikës evropiane, kishte dhënë gjitha garancitë që nëse do të kapërcehej vetoja e Bullgarisë për Maqedoninë e Veriut, konferenca për Shqipërinë do të mbahet. Jo, nuk është e vërtetë, të paktën nga informacionet që kam unë, Gjermania kishte dhënë fjalën dhe ishte gati të miratonte kuadrin negociues për Shqipërinë. Por mbajtja e konferencës parë ndërqeveritare nuk varet nga presidenca, por varet nga vendimarrja e gjitha vendeve anëtare dhe të paktën një vend, për të mos thënë më shumë se një. Dhe për të mos ja përmendur prapë emrin, sepse I kemi përmendur shumë herë emrat e vendeve anëtare, nëse ne nuk do të kishim plotësuar kushtet gjykatës kushtetuese, nuk do ta kishte lejuar mbajtjen e konferencës. Konferenca nuk do të mbahej brenda këtij viti, por vendimi politik I strukturës evropiane, I Këshillit Evropian, do miratohet kuadri negociues kryesor, nuk do mbahej konferenca. Do të ishte pozitiv dhe konferenca do donë përgatitje dhe deri në konferencë patjetër, po un po bie dakord për qendrimin politik, jo për hapa teknik. Faleminderit. Ju faleminderit juve. Deputeti I Partisë Socialiste Ernest Bunguri, Euronews Albania.